Uh, mirë që përmandë dhe Turqin, uh, të kryot për shtypja si urgëto vitet e fundit raportet me këtë shtetjim iftohur. <coughs> a uh, kanë qenë politika të menqura këto a, uh, në këtë rafsh të raporteve? Kosova i e ka... pse më Kosova ka 5 ka aliat strategjik. Jënë ja shtetë e bashkurat e Amerikës, është Britania e madhe, është bashkimi e Europian, është Turqia dhe është Shqipria të gjithë këta alea strategik në duhet të iruajmë si sytë e bali që ka e, kohadr, të të populli. Në këtë kuadrë pra është dhe Tërshqia. Tërshqia është një vend i cili, e, kur ka intervenu NATO në Kosovë, një, ka qenë një prevendë me të fuqishme për kaset të NATO-s dhe një prevendë që ka shvizu artillerin e saj për granatimin e qarqeve ushtarake serbe të cilat janë shfrizuar për gjenocid në Kosovë është prej vendet të para që ka njohë pavarësi në Kosovës, një i cili ka investu në shumë sfera në Kosovë, e, ka rrët mbi 650 projekte që ka investu në Kosovë, dhe duke pasur gjithë këtë background, atëherë nuk mund të anashkallohat si shtetë. Po ashtu nuk mund të anashkallohat si shtetë, sepse pozita e saj është një pozit strategjike, është një pozit e cila bënd transitin e fuqive ekonomike dhe fuqive ushtarake, po ashtu dhe fuqive politike përveç tjera është është një shtet i cili është duke u bën një fuqi regjionale. Të gjitha këto karakteristika për Turqinë duhet të trajtohen me kujdes nga Kosova dhe ta mbajmë afër si shtet. Ne nuk kemi pozicionin që të humbim një aleat sikur Turqia ose sikur SBA ose sikur kushdo. Ë interpretimet në Kosovë që bëhen që SBA është shtet perëndimor, Turqia është shtet lindor. Mos të harrojmë që shtetet kanë interesa, dhe jo shumë dashni me zveti. Dhe interesi jonë në madhore është që të arruajmë bashkëpunimin dhe aliancën me Shqebeanë dhe me Tërshqinë, sepse dhe Shqebeanë dhe Tërshqia janë aliat me zveti dhe bashkëpunin në NATO. Ne edhe disa persona nuk e di ku e shohen përqarje në këtyre vendeve, përshë ja shtojnë në ditore që bëhet, por në përflasëm në diplomacinë në gjerë, përqarje në dërmjet vendeve të si Shqebeanë dhe Tërshqia që ta bëjt këtë Kosova. Pra, Turqia duhet të mbahet afer nga Republika e Kosovës dhe po ashtu të i hapën dyrë për investime ekonomike, bizneset të tyre. Ka një zhvillim të mirë në stadin e Kosovës, sepse nuk është si më përpara kemi pasur të thot skandale të haraqet të kaluan që në publike. Tashme duke cikur si kjo ka filluar të bie. Atërre pëse mos të ashfrizojmë ne këtë qeshtje, që të marrim investime edhe nga Turqia. Kjo nuk do të thotë që ti lëm pra pa shtete të tjera. Kosova ka nevojë për investime të gjitha shteteve, të cilat janë në interes të Kosovës dhe në interesin e përbashkët të dy shteteve.